Muhamedi alayhi salatu wassalam ju porosis që të jeni të sinqert. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Nga se sinqeriteti e çon njeriu, e orienton njeriu drejt veprave të mira. Wa inna al-birra yahdi ila al-janna. E veprat e mira e orientojnë njeriu në xhennet. Wa la yazalu ar-rajulu yasduq hatta yaktuba inda Allahi siddiqa. Dhe njeriu kur vazhdimisht është i sinqert në fjalë dhe në vepra, atëhera i shkruhet te Allahu se është nga të sinqerti. Wa iyyakum wal kadhib, ju porosis që të largoheni nga gënjeshtra, sepse gënjeshtra ju çon në punë të liga, yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Dhe veprat e liga gjunahet ju çojnë drejt zjarrit të xhehenamit. Wa la yazalu ar-rajul yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Dhe njeriu mund të vazhdojë duke gënyer derisa të shkruhet te Allahu se është nga gënjeshtarët.